Pas mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama propozoi 7 ndryshime në kabinetin qeveritar, sipas mediave në pritje të zbardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese për Belinda Ballukun, e cila lanë në fuqi pezullimin e saj nga detyra. Kryeministri Edi Rama ka vendosur të largojë nga 2 postet e rëndësishme, si zëvendës kryeministre dhe ministra e infrastrukturës dhe energjetikës. Në vend të Ballukut, Rama ka propozuar emërimin në detyrën e zëvendës kryeministres të Albana Koçiut, duke u larguar kështu nga Ministria e Punëve të Brendshme. Si ministri i Brendshëm, Rama ka propozuar Besfort Damallarin, ndërsa si ministër të drejtësisë Toni Gogun. Si ministër të infrastrukturës dhe energjetikës, kryeministri Rama ka propozuar Enea Karakaçin, po ashtu Eriona Ismaili është propozuar nga Rama si ministre për marrëdhëniet me parlamentin. Gjithashtu, kryeministri Rama ka propozuar ministër për Europën dhe punët e jashtme, ish ambasadorin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian Ferit Hoxha në vend të Elisa Spiropalit, ndërsa Erman Nufi u propozua nga Rama si ministër i mbrojtjes në vend të Piro Vëngut.